Zilau, ka mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Esmeralda. Duket se ka një intensifikim të ndërmjetësimit dhe për afrimit të Kosovës dhe Serbisë. Si e shikoni takimin e Washingtonit, i cili më së fundi po realizohet? Esmeralda, jam dakord me atë që thoni ju të intensifikimit, por të përafrimit midis Kosovës dhe Serbisë do të shpresha pak i rezervuar. Është padyshim është pozitive që këto dy vende takohen në Washington. Shumica analistëve, natyrisht edhe politikanëve, kështu e vlerësojnë. Edhe unë jam i këtë mendimi, por unë përpiqem të shkoj pak më tej. Takim po, po për çka? Domethënë substanca. Përse bëhet ky takim? Dhe përse bëhet është bërë qartë edhe nga Grenelli, edhe nga Këshilltari për Siguri Kombëtare O'Brien. Aty do diskutohet për probleme ekonomike. Sepse, si pas atyre, në përmjet rritjes së bashkëpunimit ekonomik, do të përparohet edhe në çështjet e tjera. Me të thanë të drejtën, unë që ka një 30 vjet që merrem me këtë çështje, nuk e gjykoj kështu. Problemi midis Kosovës dhe Serbisë është thellësisht politik. Nuk kanë vujt dhe as nuk vujnë këto dy vende për tregti, për bashkëpunim, sepse dihet deri para dy vjetësh, para se të vihet tarifa ndaj mallrave serbe, Serbia ka qenë partneri i parë i Kosovës me mbi 500 milion euro shkëmbime. Shqipëria ka qenë dy hera më shumë pas, pa folur për Maqedoninë, për Malin e tjerë e tjerë. Kështu që më duket se me një shprehje popullore për ta përdorur nuk po kapet demi për brirsh, po nga bishti. Dhe ky rol i Amerikës për mua është i panatyrshëm. Sepse ne jemi mësuar, ju i keni ndjekur edhe ju zhvillimet një lloj si unë, që ku ka pas probleme sigurie, probleme shumë të mprehta politike, ka qenë Amerika. Dhe ndërhyrja saj ka bërë që ato të marrin rrugë. Kështu me marrëveshjen e Orit, kështu me edhe të Kumanovës për para në atë madhën, kështu me marrëveshjen e Prespes, pa folë për Daytonin, që është 1995. Tashti Amerika na del në pozicionin e zgjidhjes së problemeve sekondare, kurse problemet e mprehta politike, pra patatja nxehtë, i delegohet Europës. Por, zoti Lauka, mund të jetë kjo një taktik për të shtensionuar marrëdhëniet mes dy vendeve dhe për faktin se Shtetet e Bashkuara të Amerikës e kanë njohur tashmë Kosovën si shtet të pavarur në këtë territor të vendosur dhe nuk ka çfarë të bisedohet më? Si pas me Esmeralda, njohja e Kosovës nga Serbia duhet jetë alfa dhe omega e çdo takimi. Pse? Sepse për fat të keq, edhe për shkak të kontributit të Grenellit, Kosova në Washington, edhe në Bruxelles, nuk ulet si e barabartë me Serbinë. Sepse Grenelli kërkoi që të hiqet reciprociteti, të hiqet, të pezullohet kërkesa për njohje, kërkesa për njohje ndërkombëtare, për antarësim në organizatë ndërkombëtare, mirë për reciprociteti dhe kërkesa për njohje, që janë këto? Këto janë atributet themelore të një shteti. Ti më thu mua hiqi, edhe hajde ulu këtu. Ku është barazia këtu? Kështu që më duket se, domthonë po them një mendim timin personal që ndoshta mund duket pak herezi, ky takim në Washington nuk është dhe s'po bëhet për të ndrequr, për të zgjidhur një problem të madh, siç është ai midis Kosovës dhe Serbisë, por është një takim, sepse shikoni momentin kur bëhet. A mund të ketë çështje tjera që mund të diskutohen atje
Zoti Lauka, përveç ekonomisë, për shembull Aleksandar Vučić, presidenti i Serbisë, ka lënë të kuptohet që mund të ketë edhe çështje të tjera. Mund të jetë takimi vështirë, një natë vështirë, e ka përdorur vazhdimisht këtë term. Mund të ndodhë diçka tjetër përveç bashkëpunimit ekonomik. Unë nuk e përjashtoj që të diskutohen. Unë nuk e përjashtoj. Por këto që po thoni ju për Vučićin i ka për konsum të brendshëm. Domthonë, e paraqet situatën kaq të vështirë. Kështu bënte edhe Thaçi, në qofë se ju kujtohet, kompromis i vështirë, kompromis i dhimbshëm, biseda shumë të vështira, unë e di qa heqë, të njëjtën gjë edhe ky, që pastaj, e kupton, të dalë si fitimtar, si do që të bënë punët, ja, unë qëndrova, unë mbrojta pozitët e Serbisë, e tjerë tjerë. Që është aktu është e tilë, qëndrën? Dëmën, Washingtoni e bën Trumpi dhe Gernelli, bën këtë takim për qëllimet të veta. Kryesisht elektorale, por jo vetëm, sepse Trumpi, në qofë se kujtohet, në fushatën më pashme, ka arë me një premtim që të ikë nga konfliktet, të kthej ushtarët e vetë në Amerikë, të kthej firmat në Amerikë, domthonë, kthimi nga vetja. Kjo është strategjia Trumpit dhe që ka përsëritur edhe tani, qershorë në West Point, të njëjta deklarata bëri. Dhe me këte, ai kërkon që të thotë zgjedhjet vetë, shikoni kush jam unë. Ai që jep fjalë dhe mban fjalë. Dhe besoj që i keni ndjekur edhe marrëveshja që arriti Izrael, Emiratet e Bashkuara, ikja nga Afganistani, marrëveshja po me Taliban, nga Siria, etj. Kështu që qëllimet e palëve, kemi tri palë këtu, të trija kanë qëllime të ndryshme. Vučići pse shkon në Washington? Shkon për të marrë diçka nga ajo që ai mendon. Nga Kosova, me shpresë shkon, a ka iluzion, a se ka, është si të gjë, pa e me këte shpresë shkon, që në Washington të marrë diçka nga Kosova. Kosova shkon për një qëllim tjetër që e dimë, e ka përsëritur dhe kryeministri, njohja. Trumpi dhe Gernelli për qëllimet e veta. Shikoni, duhet shikojmë në këto takime dhe në përgjithësi në veprimet politike, diplomatike, jo vetëm interesa madhore, por edhe personale. Gernelli për shembull, që është kaq aktiv, jo pa edhe në fushat, mbajt një fjalim, që kryesisht ishte për politikën e jashtme Trumpit. Aja ndron dhe lufton që të bëhet ministri jashtëm. Sekretar shteti. Po sigurisht. Kështu që, tri palët kanë qëndrime jëtë njëta, dhe në shumë shtirë, brenda një kohë ka shkurtër, që është edhe fushat elektorale, në nëntorë kanë zjedhjet. Nuk është normalen fakt që me 2 shtatorë, 3 shtatorë, dhe 4, kupton, kur me 3 në ndërë, dhe manë fix pas 2 mush janë zjedhët, të kini paju që s'kanë prit një i tjetë dhe vështi të presin nga jashtë. Edhe një komend shumë të shkurtër, zoti Lauka, doja për të hënën, pasi të hënën, Vučić dhe Hoti fluturojnë drejt Bruxellit, ku do të riullën sërrisht në Tryezë. Pra duket se ka një, nga Washingtoni në Bruxelles, duket se enda nuk ka një koordinim që të bëhet një proces i përbashkët. Jo duket, mund të themi, pa hezitim, nuk ka koordinim. Dhe këtë e deklarë edhe Lajça, tha, mua me kanë njoftuar që është këtë takim, pas që bëhet fjalë për të aftuar, as që bëhet fjalë për të koordinuar diçka, por nëse ka një gjë të mirë aktivizimi Amerikan në çështën e dialogut, si pas meje, është që e zgjoj Europën nga gjumi dhe e aktivizoj edhe atë në këtë dialog. Ju e keni patë ashtu që ajo është fut, dhe me 4 që përfundon atje, me 7 është në Bruxelles. Por, janë procese për fat keq paralele, jo të bashkërënduara. Nuk ka një frymë bashkëpunimi, sepse Trumpi dhe Gernelli, natyrisht, në thelbë, kanë politikën e tyre kundër bashkëpunimit shumë palsh. Ata maksimumi mundet që mund të bëjnë në i telefonat me shtetet veçanta, por nuk e njohin Bruxellin, qendrën e BE-s. Ata duen që të arrinë diçka, domethënë marrëveshje drejt për drejt, transakcionet që i kanë ata në modë, por jo me Bruxellin. Mendoj që politikanët kosovarë
duhet që të bashkëpunojnë në radhë parë me njëri tjetrin, të paraqiten, është shumë vështirë këtë arritje, po të paktën të përpiqen, sepse ju dini që Hoti në Washington shkon me pozita shumë të dobta. Ai nuk është i Zoti edhe në rast se thatë ju për çështje të tjera, nuk është i Zoti të firmosë sepse nuk ka asnjë garanci që kur të kthehet këtu të miratohet, sepse ai 60-61 deputet që i ka, edhe ato i ka me patrica, me ndërhyrjen e Thaçit, Trajdinës e të tjerë, dhe miratimi i marrëveshjes ndërkombëtare ju dini që kërkon 2/3. Kështu që është tepër në situatë të lëkundshme, fragjile. Brukseli, po, mendoj unë që duhet ta shfrytëzojnë politikanët e Kosovës për të ngritur disa çështje shumë të ndjeshme për këtu, në Kosovë. Për shembull, është fut gabimisht ajo çështja e zhvendosurve që është zgjidh para 10-15 vjeç, por është fut edhe kjo e të pagjetur, dhe këtu duhet të insistojnë ata, sepse janë 1.643 familje që nuk dinë se ku i kanë erëstat e të afërmit e tyre. E para kjo, duhet të ngrihet çështja e dëmeve të luftës. Çështja e përdorimeve, ju dini që 20.000 gra këtu janë përdorur dhe nuk është marrë kush me të derisa u ngritën në kështu të veçanta dhe pastaj filloi u sensibilizu, po qeveria duhet jetë në radhë part luz dhe ta tajtoj këtë çështje shumë të rëndësishme në dialog. Pa, ju falenderoj shumë, zoti Lauka, që ishit me ne dhe roj ditë të mbarë. Edhe unë ju falenderoj ju, Esmeralda, gjithë mjetë.